Miqtë mi, mirëdita dhe mirë se erdhët në transmetimin tonë të drejtë për drejtë, si çdo mesditë do jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur, ku ditën e sotme në këtë studio do të rrëfehet një zotëri nga patosi 48 vjeçar. Do të rrëfej jo vetëm jetën e tij, por dhe aksidentin i cili e çoi drejt shkatrimit të familjes. Për më shumë ndiqni materialin prezantues dhe rikthehemi me vetë 48 vjeçarin, por jo vetëm do të mundohemi që nga ana tjetër e telefonit, siç bëjmë çdo ditë në transmetimet tona të drejtë për drejta, të dëgjohet edhe pala tjetër. Nuk flasim vetëm për shkatrimin e familjes, por ky zotëri që nga 2010 nuk e ka takuar kur vajzën e tij. Për më shumë ndiqni materialin. Historia e Ismet Kalemaj do trajtohej ditën e sotme në studion e emisionit ton. Ishte viti 2003 kur ai së bashku me bashkëshorten jetonin dhe punonin si emigrantë në shtetin grek. Teksa priste të bëhej baba për herë të parë, pësoi një aksident të rënd në punë dhe për 2 muaj shndroi në mbikëqyrjen e mjekëve. Për 2 vite e gjysmë kujdesej për të bien në shtëpi, ndërsa bashkëshortja filloi punë. Atje ajo u njoh me një shtetas grek, u lidh me të dhe u arratis bashkë me vajzën, pa i thënë asgjë. Më pas vajzën e dërgoi tek ëma në Shqipëri dhe la për 2 vite e gjysmë nën kujdesin e gjyshes. Ishmeti gjatë kësaj kohe mund ta shihte të bien, më pas ajo e mori pa lejen e tij sërish në Greqi. Pas Greqisë udhtoi drejt Gjermanisë. Nga 5 gushti i vitit 2010 deri më sot, nuk ka mundur dot të kontaktoj dhe ta shoh atë. Ai bën apel si baba për të parë të bien, pasi motivi më i madh që ka në jetë është vetëm ajo. Por çfarë ka ndryshuar në jetën e këtij 47 vjeçari, jo vetëm pikërisht mbas aksidentit, por edhe ndërprerja e komunikimeve që nga 5 gushti 2010 me të bien, do ta mësojmë nëpërmjet rrëfimit të vet atij. Me mua në studio Ismet Kalemaj, përshëndetje, mirë se erdhe në studion e emisionit tonë. Shumë faleminderit që po bëni për mua këtë gjë. Në fakt, duhet dëgjuar edhe pala tjetër. Kronika është përgatitur vetëm sipas dëshmive të tua, kjo është jeta jote të cilën ti do ta rrëfesh detaj mbas detaj në këtë studio, apo jo? Nuk jam në ata që mund të gënjej për çdo gjë. Jam i vetëdijshëm që e kërkoj fëmin thjesht sepse ka dhe një baba. Nuk po themi për gënjeshtra apo jo gënjeshtra të vërteta dhe të pavërteta, por ndoshta ndonjëherë me ballafaqimin e palëve në këtë studio, edhe ne kuptojmë se çfarë ka ndodhur jo vetëm në shkatrimin e familjes, por dhe mos takimin tënd me vajzën që nga 5 gushti 2010-s. Mirë, do kthehem tek ju zoti Ishmet, por më lër të prezantoj dhe panelin e të ftuarve, zonja Nexhi Beqiri, avokate, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje. Në krahun tënd Rajna Kovaçi, analiste e çështjeve sociale, përshëndetje zonjë, mirë se erdhe. Përballë jush një tjetër zonjë, Arsejda Gjyli, opinionistja e kësaj studio, përshëndetje, mirë se erdhe. Dhe duhet theksuar pedagoge në Universitetin Luarasi. Faleminderit që je me mua. Faleminderit juve. Atëherë, zonja Nexhi, do të flasim pak për betimin që bëhet zakonisht në të mirë dhe në të keq, do të vazhdojmë jetën së bashku, edhe pse jeta ka ulje dhe ngritje dhe jo gjithmonë këto betime çohen deri në fund, por është e dhimbshme, teksa kreu një aksident, menjëherë mbas 2 viteve në shërbim të ish bashortit tashmë, zonja ka vendosur ta braktisë atë. Dhe jo vetëm si ish bashort, por edhe si baba, ti marri pa drejtësisht vajzën me datën 5 gusht të 2010-s, por të mos ja kthyer më. Do doja ta diskutonim bashkë këtë betim. A është i vlefshëm në kohët e sotme ky betim? Natyrisht që kur bëhet ai betim, që do të jemi deri në fund të jetës për të mirë dhe për të keq, është një betim shumë solemn, është shumë i bukur, është fillesa e një familje që krijohet dhe pasaj dhe trashëgimtarve, por duhet të dim një gjë, në ato momente asnjë palë nuk ka gënjur, që do thot në ato momente kur shprehen kështu, në kaq solemnitet japi rëndësi atij akti ligjor që ka të bëjë me një lidhje martese, që është një lidhje jo vetëm ligjore, por është një lidhje shpirtërore midis çiftit. Por me kalimin e viteve, do thoni juve çfarë ndodh, po ja që jeta i ka të gjitha gratë, i ka rritjet e uljet e veta, ka progres, ka regres, ka periudha e shek apo krizë, që i themi ne, aq më keq, ose për fatin e keq, mund të ketë dhe një aksident e cila mund të krijojë, si thua, në një shkëputje, një tronditje të thellë të marrëdhënies, kështu që ja që nuk shkojmë dot deri në fund, ndonjëherë e rëndësishme është që ne kemi ligje
të tilla në Shqipëri, ashtu si dhe në gjithë botën, që i jep të drejtën secilit prind ta ushtrojë përgjegjësinë prindërore. Pastaj është në dorë të institucioneve, nëse ja lehtësojnë këtë gjë, nëse ja bëjnë të mundur që vullneti, dëshira edhe juaje, ashtu si dhe i gjithë prindërve të tjerë që gjenden në situata të tillë për shkak të një divorci, të mundet ta ushtrojnë të drejtën prindërore, jo thjesht se është drejtë ligjore, por është një gjë, si thuash, më e lartë në shpirtin e njerëzve, që secili do të ushtrojë amësinë apo atësinë, përgjegjësinë prindërore që rrjedh nga fakti se është baba apo nona i fëmijës. Do komentojmë pas pak së bashku, pasi ta kemi dëgjuar zotrin, duke shpresuar që të kemi dhe këtë ballafaqim të drejtë për drejtë me ish bashkëshorten, me nënën e vajzës. I kemi shkruar në rrjetin e saj social dhe shpresojmë që deri në minutat e fundit të këtij emisioni apo edhe nëpërmjet familjarëve të saj, sot të kemi edhe zërin tjetër përballë zotit Ismet në këtë studio. Dua të kaloj me të njëjtën pyetje ke zonja Rajna. Kur jemi përballë altarit apo përballë atij punonjësit të gjendjes civile, është një klishe që e themi rëndomt pikërisht këtë frazë apo vjen e ndier nga çiftet? E kuptojnë çiftet peshën e kësaj fraze? Po ja që nuk e kanë kuptuar ashtu si duhet, ndoshta e thonë dhe formalisht, sepse kur vjen momenti duhur që do t'i qëndrojmë njëri tjetrit në të mirë dhe në të keqe, atëherë ne harrojmë atë që kemi folur atje dhe gjithçka kalon për momentin e duhur. Kështu që këto janë grackat, si thua, që i ndodhin familjes, ndoshta edhe të papritura, por që njeriu duhet të jetë i përgatitur dhe kur ekziston dashuria dhe, si thua, marrëdhënia reciproke, dialogu i hapur mes çiftit, kalohen më kollaj, sepse duhet mendosh edhe për personin që ke përballë, për njeriu e zemrës ose thua si gjysmën tënde, e cili po kalon periudha shumë të vështira dhe duke i ndënjur më pranë, kalojnë plagët, si thua, shërohen më shpejt, por njëkohësisht edhe shteti duhet t'i lehtësojë, domethënë, këto lloj familjesh që pësojnë këto lloj aksidente, pra duhet të jetë gjithmonë në krahun e të prekurit e të dëmtuarit. Pra, kjo duhet kërkuar jo vetëm tek bashkëshortja, por edhe tek shteti, ku luan një rol shumë të rëndësishëm, duhet luajë një rol shumë të rëndësishëm për t'i rregulluar këto marrëdhënie mes tyre. Faleminderit zonja Rajna për të kaluar tek Arseida. Arseida, mendimi yt jo vetëm për shprehjen, por edhe për këto grackat për cilat foli paneli përballë teje që i ka jeta, por mënyra se si duhet t'i menaxhojmë ne ato pastaj është e ndryshme, individuale, por në rastin konkret. Do doja në bazë të dhënave që ti dëgjove nga kronika. Atëherë, doja të thoja që martesa në një lloj mënyre është tejkalimi i individualizmit personal, pra të konsideruarit të tjetrit si pjesë të vetes. Dhe familja në një lloj mënyre bëhet apo atashohet brenda personit tënd si themi si një gjë e vetmes, pra si një trup. Dhe në momentin që ti heq dorë nga individualizmi yt për të marrë hapin tjetër të radhës, që është krijimi një familje, dhe me familje nuk nënkuptoj vetëm bashkëshortin, por nënkuptoj dhe fëmijët. Pra zonja në rastin konkret, nëse këtë aksident do ta kishte pësuar fëmia, nuk besoj që do kishte marrë të njëjtin vendim siç mori për bashkëshortin. Pra të konsideruarit familjes si një trup unik i përbashkët, tejkalon individualizmin dhe tejkalon atë që konsiderohet interesi, vetëm interesi vetjak. Pra në rastin konkret, ti shikon interesin e të gjithë pjesëtarëve dhe jo interesin e vetvetes. Por, sot martesat, a janë të gjitha të bazuara në këtë element? Fatkeqësisht jo, sepse shpesh herë martesat ndërtohen mbi interesa, që mund të jenë interesa ekonomike, sociale, apo edhe familjare. Shpesh herë martesat ndërtohen me baza jo të shëndetshme dhe me baza jo të lidhura me dashurinë dhe shpirtin e sakrificës. Dhe kjo gjë bën që familja në një lloj mënyre të shkatërrohet momentin kur tjetri pëson një aksident, mund të ketë një dobësi tjetër, mund të ketë një problem, mund të shkojë nga grada këtu ekonomike në një gradë shumë tjetër më të ulët ekonomike. Pra nga këto problematike martesa përçahet. Dhe kjo tregon një lloj mënyre që sot martesa nuk e kemi. Nga këto probleme apo grada që ka jeta për cilën ju folët Arsejt, kush praktis më shumë palën tjetër, meshkujt apo femrat? Nuk mund ta them, pra ndoshta duhet marrim një kush praktis më lehtë familjen? Ndoshta
nuk mund ta them do ta bëja problem gjinor, nëse do thoja që meshkujt braktisin më shumë apo femrat braktisin më shumë, po them që njerëzit për probleme të ndryshme, për probleme të ndryshme dhe reagime të ndryshëm, por them që nuk dua as t'i konsideroj të dobët njerëzit që braktisin, por thjesht është zgjedhja individuale e gjithsecilit. Sepse në kontekstin shoqëror shqiptar, shpeshherë në aksidente, gruaja sakrifikon më shumë kur aksidentohet apo është i smur pala tjetër, se sa shqiptare kanë sakrifikuar jashtëzakonisht për familjen. Gjithë jetën kanë sakrifikuar për familjen dhe nuk duhen gjykuar. Meshkujt në rastin konkret, pse femrat kanë, por ka dhe nga ata gra që e shikojnë si alternativë apo zgjedhje jete këtë gjë. Dhe nuk duhen gjykuar, pra duhet i shikojmë edhe hallkat e tjera. Mendoni se ndoshta nga përmballja, përpara se të fillojmë me zotin Ismet dhe ta dëgjojmë detaj mbas detaji, kur zonja mund të jetë në lidhje telefonike familjarët, apo se nuk e dim deri në këto momente do ta pranoj ftesën e këtij emisioni, mund të ndryshojë gjithçka çfarë dëgjuam nga kronika? Mendoni mund të ketë në emision kemi parë që edhe kanë ndryshuar rrjedha e historisë apo. Jo, unë flas për rastin konkret nga nuhatja juaj, si mendoni? Nuk e besoj. Nuk e besoj. Jo, di çfarë është problem në këtë rast, që mundet për zotërinë është konceptuar që shkak aksidenti ose gjendja e tij fizike, por ndoshta ky mund të ketë qenë si thua një sebeb ose një arsye në thonjse, një shkak dhe mbas kësaj fshihen arsye të tjera. Pra, mund të thuash që edhe në qoftë se nuk do kishte pësuar këtë aksident dhe të kishte këto probleme fizike, mund të kishte ndodhur. Familja kishte një probabilitet për t'u shkatruar. Por ne do flasim konkretisht, mbasi të dëgjojmë dhe zonjën dhe zotërin, i cili është në këtë studio. Por neve nuk mund të kapim të gjitha anët dhe të gjitha rastet që ndodhin. Kështu që më mirë të përqendrohemi që konkretisht në këtë rast cilët kanë qenë faktorët që kanë ndikuar aspektet e tjera. Do të ta gjykojmë me të gjitha. Besoj se vërtet panel zonja është të nderuara ditën e sotme, por të pozicionuar që në minutën e parë të këtij emisioni në krahun tënd, zoti Ismet, me sa duket historia e jetës tënde i bën këto zonja të nderuara edhe nga përvoja e jetës, por edhe nga përvoja profesionale e tyre të jenë në krahun tënd, sepse mënyra se si erdhe na takove, u prezantove dhe ne dëgjuam disa element të përmbledhur në atë kronik, besoj se detajet i ke lënë në rrëfimin e tënë tani në këto momente. Më thuaj pak si e njohur ti dhe zonja. Nga vjen ti, zoti Ismet? Nga je? Unë vina Patosi, Po? kam mikur që në 97-ën, kam mikur në Greki, dhe kam punuar, nuk kam qenë në këtë gjendje, kam qenë punoja çdo gjë. Dhe në 2003-shin, duke kur isha në punë, kisha të marrje mendësh, më binde të fikt, edhe bija, si që isha në kem, bija. Kisha ty afër në ju sa boja gji, ose në një natë të mi që kam punuar me një firmë plakash, këmishor plaka, edhe që me në goni, edhe më kap, më ngre, përmende më bas një 2-3 minutas, nuk e kisha ident çfarë ishte kjo. Pse? Do thoni juve. Nuk e kisha ident sa ishte pse. Se në kohën që kur fillova punë, isha mirë, por kjo mund të ketë qenë në një rast kur isha klasë parë, klasë dytë, sa më kujtohet, kam marrën nga kati parë, që isha në shkollë të 8 vjeçare, edhe më kanë shtytur dhe jam goditur mbrapa kokës. Mund të ishte kjo arsyeja që unë pësova këtë që jam në këtë gjendje. Ushtova në spital atere, me anta asaj goditjes, më thanë që do vari syze. Se kisha problem fare. Se tërë bota me syze, unë që mu be, në bilet se kisha problem. Kam bajtu syzet, me kalimin e kohës vazhdova shkollën, 8 vjeçare, kam bare një 2 vjeçare për naftëtar. Në 97-ën kam ikur në Greki, me vizë. Mirë, përpara se dalim tek 97 dhe vajtja jote në Greqi, në momentin e ikjes tënde në Greqi, ti ishe njohur me ish zonjën tuaj? Jo. Nuk ishe njohur. Dhe ishte një vendim individual i yti për të shkuar në Greqi? Ishte dhe i motrës që kam në Greki, që Zoti ta shikoj, dhe më mori me vetëm me vizë.
si qiku vetë me të shokin, më merë dhe mua në Greki, mbas 3-4 muajve që ikën vetë, kam ikur dhe unë me vizë. Me vizë na konsulata e Gjirokastës. E thekson vazhdimisht me vizë. Pra, ti je një qytetar shumë i rregullt, mund të themi, shqiptar, që nuk e udhëtuar dhe nuk e bërë shkelje. Shkelje asnjëherë nuk kam bërë dhe nuk as shpresoj ta bëj. Pse, në këtë gjendje që jam, nuk mund të bëj dot asnjë gjë të keqe. Mua mund të më bëjnë, mund të më marrë dikush, mund të më hedhin në një kanal, mund të më hedhin në një grop, mund të edhe të më zhduki. Po pse? Që interesant. Mbas daljes time këtu, unë them se mund të jem shumë i rrezikuar. Pse? Se kush e di çfarë mendojnë njerëzit që unë e bëj. Unë e bëj thjesht këtë që po bëj sot. Mund ta kem bërë edhe 2-3 herë të tjera, nuk ka pasur efekt, rezultat si mund t'i them. Dhe pala tjetër thot që ishe kështu. Unë ta dija që të pësoja këtë operim në kot. Operim gati 17 orë e gjysmë 18. Dhe falë Zotit, jam rasti 3 në Europë, që futëm në salë edhe dalë gjallë, rasti 3 në Europë. Do t'i kthejmë, Zoti Ishmet, pse ju rrezikohet jeta mbas daljes tuaj dhe rrëfimit tuaj për jetën tënde individuale, por do t'i rikthejmë pas pak, mbasi ta kam dëgjuar gjithë historinë. Mirë, në 97-ën me vizë ju shkuat në Greqi. Në Greqi, më mbajti motra gati 3-4 muaj, pse nuk gjen dot punë kollaj në atë kohë. Fillova punë në ndërtim. Kam punuar 2-3 vjet e gjysmë në ndërtim, pastaj ika në një dyqan makinash, që aty ika prapë në ndërtim, punë të ndryshme. Për ça? Për të mbajtur veten time, pse nuk doja që të besha barë e motrës dhe kunatit. Mbas sa kohë u njohë me nënën e vajzës tënde? Me nënën e Çupës jam njohur gati në 2001. Në kohën që ka hyrë euro në Greki, fijohem këtu në Shqipëri, më thonë të shtëpisë, aq se kemi gjetur një vajzë, kush është ai çun apo ajo çup që nuk do të lidhë jetën. Megjithatë erdha, u fijuam, ika në Greki, se isha me dokumenta me të gjitha. Lash këtu gati një vit e gjysmë, pse nuk kishte dokumenta atëre. Nuk kishte, siç është sot, që çdo kush mund të marrë një pasaport, mund të marrë një garanci nga Greqia, edhe mund të iki. Ndalëm pak tek momenti i njohjes, pra ishte propozimi i familjes tënde. Si e njinte familja jote këtë vajzë? Po thojshë me lajmësi. Si mund t'i thonë një kushërir mamas, njifte të motrën e kësaj, edhe i thotë, do t'i bëj me t'i thotë, një vajzë. Mirë, i thonë papi dhe mamaja, më thanë mua këtu. Bile dhe qik me shakat, kemi gjetur, nuk duha të them, kemi gjetur një shejtan të butë, se kështu i themi në ndeja. Po të akord t'i thashun, të vita shikoj, po më pëlqeu, pse jo. Kishe pasur më parë propozime tjera? Jo. Ky ishte propozimi i parë? Ky ishte i pari dhe për mua, i pari dhe i fundit. I pari dhe i fundit. Mirë, Zoti Ismet, ndalojmë pak këtu, pse një djalë i moshës tënde i cili kishe shkuar në Greqi, po punonte si të gjithë emigrantët, nuk mendonte ta gjente vetë njeriu në jetës? Pse familja jote e mori fatin tënd në dorë? Mori në dorë në atë kohë se shpresonim, edhe ata edhe unë, shpresonim që do gjenim dike që t'ja vlente për mua. Pse unë jam mbase mund të duket diku, isha djali vetëm, edhe doja njëri për shtëpi, të më mbante ata prindër, se më kishin rritur, më dërguan në Greqi, edhe donin të shinin diçka të djali vetëm. Atëherë, Zoti Ismet, me që të kam këtu, dhe shpeshherë kam dëgjuar këtë term vazhdimisht, dhe ti e teleshikuesi i rregullt i këtij emisioni dhe unë për këtë të falenderoj. Historinë tënde, na i besove ne, çfarë do të thotë në konceptin tuaj, duke qenë se ti e ke përjetuar vetë një vajzë për shtëpi, çfarë do të thotë një vajzë për shtëpi? Vajzë për shtëpi doja që ta mirja, ose si që morë në Greki, të krijojmë një familje të fortë dhe të shëndetshme, siç thotë Shqiptari. Por nuk ishte ashtu. Ndalojmë te takimi juaj i parë? Takimi jon i parë, më merr babi dhe mama në telefon, e më thonë mua hajde në Shqipëri të shikosh dike.
Marë autobusin, erdha, vajta e pash të kushërirë mamas. Bë muhabet, ditën e parë, bë muhabet me Ajsa e shikoja, u takuam për së dyti, rëm dakord në ditën e dytë. Dhe mund të ketë jenë në martë, a e enjte, nuk më kujtohet, dhe të djelen, në bas 3-4 ditëve, e lam të jenë në 18 shkurt të 2002-shit ka qenë, të 2002-shit, kemi bërë pjesën në Shqipëri. Me i fjallë në vë patos. Mirë, do ndalojmë këtu, zoti Ismet, tek pjesa e fejesës dhe të takimi i parë, se ju thatë jo ditën e parë, por ditën e dytë e kemi vendosur, dhe do doja pak të dija se kush ka qenë raporti juaj në këto biseda, përsa i përket asaj që ju mendonit se i quanit familje. Vetëm pas pak të kju, sepse është momenti një hapësire publicitare.